Rikthemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë në ndërruar shikues. News 24 ka siguruar videon se si ka ndodhur plagosja më pas ndrimi jetë I 29 vjeçarit tek rruga Irfan Tomini në Tiranë pas mesnatë rreth orës 00:20 minuta. Kjo është video që kemi mundur të sigurojmë të ndërruar shikues se si në këtë market Dy të rinj përfshihen në një konflikt janë klient të këtij marketi dhe me sa duket tek vendi tek kasa në momentin që do të paguhej. Është një debat në cilin përfshihen edhe persona të tjerë. Gjithsesi Doriana Bezat do të na sqarojë për më tepër dhe për më tepër detaje dhe informacione, por për t'ju prezantuar me këtë video, është momenti që konfliktohen dhe pra djali me mëngë të shkurtra është viktima. Shikoni si ka ndodhur kjo ngjarje, është qelluar post pra me pistolet dhe më pas kanë dalë menjëherë nga marketi. Rrugës për në spital 29 vjeçari ka ndruar jetë, është identifikuar autori, por ende I kapur nga ana e policisë. Doriana Bezat është në lidhje të drejtë për drejtë. Doriana, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, un kam mundur të siguroj videon që ka regjistruar gjithë skenën e vrasjes. Video është përfituar nga kamerat e sigurisë të marketit ku ka ndodhur ngjarja, një market që funksionon të 24 orë në rrugën Irfan Tomini dhe nga ajo që kemi mundur të kuptojmë nga kamerat e sigurisë të cilat tashmë janë sekuestruar edhe nga ana e policisë në market në momentin e ngjarjes kanë qenë gjithsej 6 persona dhe I shtati ka qenë ai që shërbente në kasë, personat kanë hyrë në market si klient, tre persona kanë qenë me autorin dhe tre të tjerë me viktimën. Të dyja palët kanë hyrë në rastin ku shiteshin pije alkolike, pasi kanë bërë shpenzimet e tyre, kanë shkuar në kasë dhe një konflikt verbal në lidhje me radhën se ku do të paguante I pari, ka bërë që të dëgjëroj konflikti deri në përdorimin e armës së zjarrit. Nga ajo që ne shohim në pamjet e drejtë për drejta dhe nga ajo që policia ka mësuar nga dëshmitarët okular në vendin e ngjarjes, përfshi edhe punojësin e marketit, kanë thënë se 29 vjeçari Jurgen Mezini, që ka edhe mbiemrin Duka, ka qenë nën efektin e alkoolit dhe ka përdorur një fjalor thyes ndaj autorit, çka ka bërë që ky I fundit të nxjerrë pistoletin që e ka pasur nga çanta e tij e supit. Dhe po ta shohim në pamjet e kamerave të sigurisë, duket që autori gjatë gjithë kohës kur është duke u zhvilluar debati verbal e mban dorën brenda në çantë deri në momentin ku viktima 29 vjeçari e qëllon atë me grusht dhe kjo ka bërë që ai të nxjerrë armën nga çanta dhe ta qëllojë në pjesën e gjoksit të 29 vjeçarit, I cili si pas të dhënave që ne kemi mundur të sigurojmë, ka mbetur fillimisht I plagosur me ndihmën e punonjësit të marketit, po ashtu edhe të shokëve të tij, është transportuar në spitalin e Traumës, ku vetëm pak minuta më vonë ka ndruar jetë. Pikërisht këto kamerat të sigurisë, po ashtu edhe fytyra e dëshmitarëve okular përfshi dhe miqtë e viktimës, ka bërë I ka ardhur në ndihmë policisë, e cila e ka identifikuar autorin dhe e ka shpallur në kërkim. Po vjojnë kontrolet në disa banesa në kryeqytet dhe dihet se nga vendi I ngjarjes autori dyshuar I këtij krimi është larguar me një mjet tip ben. Doriana, çfarë dihet për 29 vjeçarin? Është një emër jo pak I njohur për policinë apo jo, është I skeduar edhe më parë. Po, 29 vjeçari rezulton person me disa precedent të më parëshëm penal. Ne kemi mundur të sigurojmë të shkuar në burime nga policia në kanë dhënë të shkuar në ti kriminale, ku është I akuzuar për falsifikim të monedave dhe gjykata e apelit në Tiranë në vitin 2016 e ka dënuar me 8 muaj heqje lirie, po ashtu është I dënuar një vit më vonë me 4 muaj për veprat penale heqje të palishme të lirisë dhe për ndjekje të një vajze që ishte ishte dashura e tij, për këtë vepër penale ka bërë 4 muaj burg, po ashtu një precedent tjetër I mëparshëm është ai i mashtrimit dhe I mosbindjes ndaj punonjësit të policisë në vitin 2013 ku ka qenë I arrestuar për këtë vepër penale. E qartë. Faleminderit Doriana për informacionin që përcollet drejt për drejt. Faleminderit juve.
Ishte raportimi Doriana Bezat për këtë ngjarje të ndodhur mbrëm pas mesnatës, ndërruar shikues, teksa ju ndoqët edhe pamjet shkëputura nga filmimi i kamerave të sigurisë. Do të shkëputemi për t'u takuar bashkë pas rreth 10 minutash në edicionin informativ të orës 11.